Në fund të prillit vitit 2015, gjatë miratimit të rezolutës për Shqipërinë, një deputet francez i Parlamentit Europian do të përmendte heroin ton kombëtar. Shqiptar! Liri nuk pjo apruna unë. Ate e gjeta, jaktu nër ju. Të huajt vazhdojnë të na identifikojnë me Gjergj Kastriot Skënderbeun, edhe pse pas vdekjes dhe pushtimit nga otomanët të trojeve shqiptare, si dhe nisjes së fushatës së konvertimit të besimit fetar, Skënderbeu dhe historia e tij e lavdishme do të ruheshin vetëm në formën e kujtimeve në mendjet dhe zemrat e një populli të shtypur. Virgin, help us. I can't believe it. Të mbetur të zbuluar edhe pamburojen që i kishte ruajtur për 25 vjet me radhë nga kërcënimi otoman, moshkritë e Europës duket e kishin përthithur historinë e lavdishme të Skënderbeut si të ishte oksigjeni i lirisë. Për këto arsye, përshekuj me radhë elitat e popujve më të mëdhenj dhe më të përparuar të Europës do e përdornin politikisht historinë dhe figurën e Skënderbeut, edhe pse tashmë ai Skënderbeu i madh nuk i mbronte dot me shpatë dhe ushtri. Kishte mbritur koha që popujt e Europës të rëmbenin në vetë armët dhe të mbronin qytetërimet e mëdha, ndërsa historia e Skënderbeut u duaj si frymëzim lirie dhe shembull suksesi. Kjo ishte edhe koha kur shqiptari i famshëm u shndërrua në heroin e shpirtrave të gjithë popujve të Europës. Po pse duhej që Europa shembullin e frymëzimit për liri ta gjente mes heronjve të një vendi të vogël të Ballkanit, cilat vlera e kishin ngritur dhe vendosur aq lart në histori prisin e shqiptarëve Gjergj Kastriot Skënderbeun? Çfarë ndodhi që menjëherë pas vdekjes fama dhe rëndësia e tij për europianët u shtua me ritme të paimagjinueshme? Në shekullin e 15, rezistencën anti-osmane e dominuan tre personalitete të kohës, që ishte Vladi i Vllahis, Janko Hunjadi, i cili fepronte në tokat që sot i përkasin Serbisë dhe Hungarisë, dhe Skënderbeu që vepronte në tokat shqiptare. Këta ishin tre personalitetet kryesore, dhe me këta identifikohet, si të thuash, qendresa kryesore e popujve ballkanik kundër osmanëve. I pari nga skena e historisë u largua Janko Hunjadi pas rrëthimit të Beogradit në 1456 në vdiq. Ishte një humbje e madhe. Por ai vdiq duke luftuar. Vladi i Vllahis në vitin 1462 ju dorëzua Sultan Mehmeti II. Nuk pati më fuqi të bënte rezistencë. Por ajo që ishte më negative për personalitetin e tij, përsa i përket Jehonës, që pati më pas, ishte jo vetëm qëndrimi që mbajti ai në politikën e brendshme duke ekzekutuar shumë njerëz dhe për këtë mori edhe epitetin Dracula, por edhe për faktin që ai i deklaroi Sultan Mehmetit II, tokat e mia janë të tuat, por eja të të mësoj se si kalohet në Transilvani, dhe pasi të marrësh Transilvanin, të marrësh Hungarinë dhe gjithë Evropën. Ndryshe ndodhi me Skënderbeun, i cili deri në 1468 kur vdiq, në janar të 1468, i qëndroi besnik si në rrafsh kalorsiak të kohës, ashtu edhe në rrafsh politik zotimeve dhe detyrimeve që kishte marrë me veten e tij përballë Europës. Qëndroi i fort deri në fund. Dhe kjo është një moment shumë i rëndësishëm. Ai i rezistoi osmanëve 10 vjet mbi Janko Hunjadin. Por edhe 5 vjet mbasi bëri këtë hap Vladi i Vllahis. Dhe kjo figurë sa më tepër që moshohej dhe humbte rezervat njerëzore që i kishte të kufizuara, aq më tepër si figurë e gjallë fizike bëi famshëm në Europë. Popularitetin që gëzon figura e Skënderbeut në hapësirën europiane edhe në botë në përgjithësi, ne duhet kemi parasysh dy faktorë. Pra, e para, këndshikimi pragmatist, do të thotë që Skënderbeu në krye të një populli të vogël blokoi për rreth një çerek shekulli, pengoi vërshimet osmane
drejt perëndimit. Pra ndali kërcënimin Osman drejt perëndimit. Dhe e dyta, Skënderbeu shikohet nga qarqet intelektuale, qarqet politike, progresive të Europës dhe të mbar botës, edhe si një personifikim mishërues bartës idealit të madh të lirisë. Figurat më të njohura dhe më të promovuara, më afatgjate në Europë është figura e Gjergj Kastriotit. Dhe kjo nuk ka të bëjë me faktin që Kastrioti ishte një luftëtar, një hero, sepse Kastrioti nuk ishte një Robin Hood. Por Gjergj Kastrioti ishte një personalitet i cili ndikoi shumë në rrjedhat historike të Europës, në zhvillimet e Europës, jo vetëm në gjysmën e dytë të shekullit 15, por edhe në periudhën që vjoi më pas. Gjergj Kastrioti u bë si figurë e njohur dhe u çmua shumë në Europë për disa vlera unike që mund të themi që janë vlera të një shtetari, shtetformuesi të madh. Kastrioti vinte nga një principat e vogël në qendrën e Shqipërisë, ishte ka principatat më të vogla. Por ishte njëri i politikës madhe dhe arriti të krijonte një kompromis të madh historik me princat shqiptarë. Është e para herë në historinë e Shqipërisë që arrihet një kompromis kaq i madh historik. Së dyti, Kastrioti la një trashëgimi të madhe në fushën e politikës së jashtme dhe diplomacisë. Shqiptarët dhe Shqipëria ishin vend i vogël, një popull i vogël, një popull me ekonomi të kufizuar dhe me kapacitetet ulta sigurie për të përballuar me perandorin osmane. Atëherë çfarë mban Kastriotin? E mban fakti se ai arriti të ndërtonte një politikë të jashtme e diplomacisë shumë të mençur, shumë profesionale dhe shumë balancuar. Së parit, Kastrioti e çmoi diplomacinë e politikës së fqinjve. Dhe gjatë tërë kohës fqinjit i konsideroi si partnerët kryesor me cilën lypej të realizonte kompromisin historik për të përballë me perandorin osmane dhe për të krijuar mundësi shteti vetë për mbijetesë dhe zhvillim. Kastrioti arriti të krijonte atë që quhet balanca adriatiko-ballkanike. Për herë të parë, ai arriti të ndërtonte një proces bashkëpunimi diplomatik me Republikën e Raguzës, me Serbinë, me Zhetën, me Bullgarinë, me Hunjadën të Hungarisë, me Mbretërinë e Napolit, me Republikën e Venedikut, me Vatikanin, me Anjut dhe me qendrat më të rëndësishme me qëllim që të krijonte një ekuilibër të qëndrueshëm mirëkuptimi midis vendeve territoriale të Ballkanit dhe shteteve të Adriatikut. Balanca adriatiko-ballkanike ka qenë një nga praktikat e para, mund të thuhet, unike në aplikimin e politikës jashtë nga Gjergj Kastrioti. Më pas ne do shikojmë në teorinë e Machiavellit të Richelieu në fillim shekullit 17 se sa rëndësishme është politika e balancës dhe ekuilibrit. Së treti, Gjergj Kastrioti ishte shumë konsistent dhe i vendosur në orientimin perëndimor të shtetit të tij. Sot ende nuk ka ndonjë studim të veçantë që të përmblidhë impaktin e figurës së Gjergj Kastriotit në popujt e Europës pas vdekjes. Ka vetëm shkrimet të rastësishme dhe gjurmime historike kalimtare. Gjithashtu, ne ende nuk kemi një studim të plot për veprat artistike apo historike të publikuara, apo për impaktin e figurës së tij në artin dhe muzikën europiane. Por le të kthehemi tek trashëgimia që kemi. Të dhëna jo tërsisht të plota kanë vërtetuar se autorët e parë që kanë shkruar për Skënderbeun janë slavë të jugut. I pari në radhë listohet këtë qenë Martin Segon, peshkopi katolik i Ulqinit. A i shkroj në vitin 1480, pra vetëm 12 vjet nga vdekja e Skënderbeut, një skicë të shkurtër, por shumë të rëndësishme biografike për heroin shqiptar. Në vitet 1490-1497, i dyti në radhë që do të shkruante për historinë e Skënderbeut ishte Konstantin Mihajlovic, një serb që kishte shërbyer si jeniçer në ushtrinë osmane. Mihajlovic i përfshiu historitë e Skënderbeut në librin e tij Kujtimet e një jeniçeri. Mëtej, autori radhës që do të shkruante për historinë e Skënderbeut ishte humanisti italian Raffaello Maffei. Në vitin 1506 ai publikoi në Rom një biografi të shkurtër të Skënderbeut, të ndërfutur në librin e tij Komentar. I mirënjohuri Marin Barleti vjen 2 vjet pas Maffeit. Ai sjell më 1508 historinë e jetës dhe veprave të Skënderbeut, princit të Epirit. Gjithsesi, historianët janë të mendimit se biografia që Marin Barleti shkroi për figurën e Skënderbeut nuk ishte shfaqur krejt rastësisht në Europën e fillim shekullit të 16.
kemi dhe një luftë disa vjeçare, Osmano-Fenedikase, dhe unë jam i mendimit që dhe veprat që shkroi Marin Barleti në fillim të shekullit të 16, në 1502, rrethimi i Shkodrës, dhe më pas 1508-1510, libri kushtuar personalitetit të Skënderbeut, ka të bëjë direkt me faktin që Europa, dhe aq më tepër Venediku, ishte në nënkërcënimin e drejtpërdrejtë Osman, pasi dihet që duke filluar nga dekada e fundit e shekullit të 15, Osmanët po i afroheshin Venedikut me rrugë tokësore. Kështu që ky rrezik eminent bëri që figura e Skënderbeut tashmë të ishte figurë sa historike, aq edhe politike mobilizuese për Europën për të bërë ballë këtij rreziku eventual që ishte një kërcënim real për gjithë kontinentin. Lufta e madhe e Skënderbeut, shekulli i 15 ose shekulli i Skënderbeut, ka qenë i njëkohshëm me një lëvizje të madhe që filloi të lindi dhe të pushtoi Europën, siç ka qenë rilindja evropiane. Dhe kjo, mendoj unë, ishte edhe një arsye tjetër pse kjo figurë legjendare, po të themi, pushtoi shumë shpejt hapësirën evropiane, sepse ju e dini që vatra kryesore e rilindjes evropiane ishte vet Italia fqinje, qytetet shumë zhvilluara të saj, dhe duke qenë kështu, figura e Skënderbeut pati dhe komoditetin e madh që duke qenë se vendi fqi ishte në lulzim, siç ishte rilindja, pra pati fatin që figura të transmetohet nga gadishulli Apenin të kaloj në Europë me lehtësi të madhe. Në mesin e shekullit të 16, Skënderbeu i Marin Barletit u përkthye masivisht në të gjitha gjuhët e popujve të mëdhenj të Europës. Pikërisht kjo periudhë kohore korrespondon me rritjen e përmasat të jashtëzakonshme të figurës së heroit shqiptar në perëndim. Qysh nga kjo kohë, letërsia, arti dhe muzika europiane do të lidhnin një marrëveshje afatgjatë me figurën historike të heroit shqiptar. Pikërisht në këtë periudhë kohore, publikimet e shumta, pikturat dhe grafikat, madje edhe stampimi i figurës së Skënderbeut në pllakat e famshme majolike të fabrikuara në Castel Durante të Italisë, të gjitha këto provojnë se elitat e Europës nisën të shihnin tek figura e Skënderbeut shembullin më të sakt dhe më të qartë të frymëzimit të popujve të tyre, qoftë për t'u injektuar idealin e lirisë. Madje historianët sjellin shembuj se në shtete të ndryshme janë simuluar publikime urgjente për të përdorur si shembull frymëzimi në luftën kundër Osmanëve. Gjithsesi, të parët që pothuaj e shpallën heroin e tyre kombëtar Gjergj Kastriot Skënderbeun do të ishin polakët. Pas vdekjes së Skënderbeut në 1468, ra, si të thuash, bariera që i pengon të Osmanlinë të hidheshin në Evropë. Edhe në Poloni, e cila ishte lidhur me miqësi të ngushtë me Ungarinë, me mbretër dhe geografikisht Austrinë e kishte afër, elitat intelektuale menduan se ky luan i përgjumur si që ishte atëre Perandoria Osmane, dikur do të vinte edhe në kufit e Polonisë. Prandaj, ata menduan se duhet të popularizohet figura e Skënderbeut, duhet tjetë ajo sa me njojtur tek populli për t'i bërë balë rezikut që mund t'i kanosej nga pushtimi otoman. Kështu që shumë nga këta intelektual edhe emrin nuk ja thoshin më as George, as George, por e bënd si të tyret dhe i thoshin Jezhi Kastrioti Skënderbeut, ku Jezhi i përgjigjet e briton Gjergj në polonishte. Bile e familiarizuan aq shumë në vatrat e tyre sa polonishtja ka shumë sh dhe sh, edhe emrin Skënderbeut e thoshin Skënderbeut. Por mbi të gjitha emri Skënderbeut u bë i njohur pas daljes në dritë të veprës të Marin Barletit.
Shprehja apo batuta më madhështore dokumentuar në adresë të figurës së Skënderbeut është e vitit 1683 dhe ka autorsinë e Jan Sobieskit, mbretit polak dhe njëkohësisht dukës së madh të Lituanisë. I rreshtuar për krah austriakëve para se të hidhte trupat në luftime kundër osmanëve në betejën e Vjenës, Sobieski u ishte drejtuar atyre me fjalët: "Sot duhet të luftojmë ashtu si luftonte Skënderbeu." Nga vetë polakët, historiani, kronikani mbretërisë polake dhe shkrimtari i njohur Marcin Bielski shkrojti një libër mbi historinë e Skënderbeut. Ai tregon gjithësisht dhe ollësisht të gjithë betejat e Skënderbeut, aftësitë e tija komanduese, trimëritë e tija, dhe ky libër i botuar në 1564 u bë, si të thuash, një libër i familjeve polake që lexohesh me ëndje. Në vitin 1572 botohet poema e parë për figurën e Skënderbeut nga Varshavjetski, Kristofor Varshavjetski. Ai e trajton në këtë poemën e vet figurën e Skënderbeut si kalorsi i luftës për liri dhe me gjak të krishter dhe i pagzuar. Në këtë kuptim, ai do të thot polakëve që ky është njeriu ynë, që ky mund të jetë dhe një frymëzues i të gjithë veprimeve tona për të mbrojtur atë dheun kundër pushtimit otoman. Kështu që ajo poema e tij u bë jashtëzakonisht popullore, e lexuar shumë, dhe vargjet e saj janë me të vërtetë lapidare kur ai i këndon Skënderbeut me këto vargje: "Dhe u rrit Skënderbeu e nderet Muratit, i bëri sa të tjerë s'kish bërë sa i, o fiqi kërkoj pronat e taatit, por Muratit dinak e dyshime ndaj ti. Atëhere Skënderbeu dërgoj lajmëtar të prisnin besnikët me shpata në brez, në kohën e dur, u sul me ushtar, e mori qytetin e kruja undes. E piri u zgjua, u derthi arbuar, u shtarët në narmë e mbretit këthyër, Murati sulmoj me tërbim gulqhuar, nën muret e krujës mbeti krathyër." Por popujt europian që përdorën historinë e Skënderbeut si frymëzim ndaj kërcënimit otoman, nuk ishin vetëm italianët, polakët apo portugezët. Unë mund t'ju sjell një fakt të domethënës. Për shembull, edhe kur botoheshin veprat tilla, siç kanë qenë veprat e kronistëve osman, fjala vjen në Spanjë, në Gadishullin Iberik, kam pasur rastin të shoh se botuesit në parathënjen e veprës, për shembull, të kronistit Sadedin, Hoxha Sadedin, theksonin pikërisht një fakt të madh, që lufta shqiptaro-osmane ka qenë një luftë e madhe për liri, dhe që heroi dhe komandanti legjendar i kësaj lufte duhet të jetë frymëzim për popullin ton, ishte fjala për popullin e Spanjës, në luftën për liri që duhet të zhvilloj ky popull kundër errësirës, prapambetjes, edhe problemeve në përgjithësi të mbreta që përjetonte, pra kalonte shoqëria spanjolle në shekullin e 16. Po kështu, në vigjilje të revolucionit grek për pavarësi, në vitin 1821, sërish Europa thërret në ndim figurën e Gjergj Kastriot Skënderbeut. Mbështetja vjen nga gjermanët apo kuratorët e këtij revolucioni, dhe konkretisht nga autori Karl Sonderhaun, që publikoi dramën Çlirimi i Greqisë, në qendër të së cilës ishte pikërisht figura e heroit kombëtar shqiptar Gjergj Kastriot Skënderbeu. Po ka edhe shembuj më të pabesueshëm. Në vitin 1855, autorja franceze Camille Paganel shkroi librin Historia e Skënderbeut, e inspiruar nga lufta e Krimes. Edhe pse në këtë konflikt francezët ishin në aleancë me otomanët, ndërkohë që pala kundërshtare ishte Perandoria Ruse.
Edhe pse nuk ka një studim të mirëfillt nisur nga numri shumë të veprave letrare të publikuara dhe numri dhe rëndësia e autorëve, mund të thuhet se filluar që nga shekulli 16, figura e Skënderbeut në letërsinë europiane ka zhvendosur apo është barazuar me rëndësinë që ka pasur në letërsi figura të tilla me përmasa botërore, siç ishin heronjt e lashtësisë greke deri në lartësinë e Aleksandrit të Madh. Pas italianëve, slavëve të jugut dhe polakëve, një nga popujt që u dashuruan më tepër me figurën e Gjergj Kastriot Skënderbeut ishin francezët. Poeti i rilindjes Pierre Ronsard në vitin 1576 shkroi një sonet për Skënderbeun, ku e krahason me figurat historike më të mëdha të lashtësisë. Por historia e Skënderbeut do të frymëzonte edhe mikun e tij, poetin tjetër të njohur, Amadine Jamen. Në vitin 1644, tema e Skënderbeut trajtohet edhe në prozë nga shkrimtari Urban Chevreau. Një tjetër autor francez, prift katolik, i quajtur Jean Bussieu, publikon në vitin 1662 historinë e Skënderbeut në 8 volume. Në vitin 1709, Jean-Nicolas Duponcet shkruan historinë e Skënderbeut, mbretit të Shqipërisë. Ndërsa në vitin 1753, në operën e Parisit, vjet në skenë pjesa romantike me 5 akte Skanderbeg, e shkruar nga kompozitorët francez François Francœur dhe François Rebel. Rreth 30 vjet më pas, në të njëjtin teatr, atë të Parisit, luhet edhe tragjedia Skënderbeu nga Paul Debussy. Autori francez i rrëfente ngjarjet nga pozitat e dëshpëruara të Osmanëve, një lloj si rrëfimi i Ismail Kadares në novelën e tij Kështjella. Për figurën e Skënderbeut kanë folur për shembull korifejt e iluminizmit evropian. Unë po ju veçoj këtu si një nga shembujt kuptim plot vlerësimet që ka bërë Voltaire, për shembull, një figurë rëndësishme e iluminizmit evropian. Për Skënderbeun, të cilin e vlerësonte aq shumë saqë ka theksuar se Bizanti po të kishte pasur një perandor si që ishte Skënderbeu, nuk do të ishte shuar kur. Kështu që në këtë kuptim, unë mendoj që figura e Skënderbeut ka sjell një fitim të madh, i cili është fitim që e shoqëron popullin ton gjatë gjithë shekujve, është një aset i madh, sepse i jep një pasaport shumë të vyer në çdo hap që bën shoqëria shqiptare, populli shqiptar drejt integrimeve europiane. Edhe pse për shkak të pozitës gjeografike, impakti i figurës së Skënderbeut është realizuar më vonë se në popuj të tjerë të Europës, anglezët duket janë mahnitur edhe më tepër. Një nga autorët më të hershëm anglez mund të konsiderohet Edmund Spencer. Ai shkroi në mesin e shekullit të 16 historinë e Gjergj Kastriotit, mbretit të Shqipërisë, që vite më pas u përkthye edhe në frëngjisht. Dramaturgu i mirënjohur anglez Christopher Marlowe mendohet se është autori i dramës Historia e vërtet e Gjergj Kastriotit, e cila u luajt në teatrin e Londrës më tre korrik 1601. Në shekullin e 18 në letërsinë angleze vjet re një shtim interesi për figurën dhe epokën e Skënderbeut. Për kësaj periudhe kemi tri tragjedi. Njëra me titull Skënderbeg u shkrua prej William Howardit dhe u shfaq më parë se të tjerat më 1733 në teatrin mbretëror të Londrës. Po kështu më 1735, Georges Lillot shkroi një vepër shumë të arritur të titulluar Heroi Kristian, që u shfaq rregullisht në teatrin mbretëror. Në të njëjtën linjë, në vitin 1747, Thomas Winkop shkroi pjesën Skënderbeu, Dashuri dhe Liri. Duke mbetur tek anglezët, James Ludlow shkroi më 1887 romanin Kapedani i Jeniçerëve, ku personazhi kryesor është Gjergj Kastriot Skënderbeu. Ka shumë të ngjarë që Lord Byronit nuk ja kanë rrëfyer historitë e Skënderbeut, teksa përshkonte vendin e tij. Por në poemën që shkroi më pas, figura e Skënderbeut nuk do të mungonte. Duket përpara se të nisej por në Ballkan, ai kishte të fiksuar në mendje Skënderbeun dhe figurën e tij nga pena e autorëve të shumtë anglez.
Ja si e përshëndet ai Shqipërinë në poemën Pelegrinazhi i Childe Haroldit. O Shqipëri, ku lindi Iskanderi, këngë e rinis, fanari të urtëve, edhe Iskanderi tjetër që i dërmoi për herë armiqt me pallën e tij kreshnike. Milano, vuoi essere torturato? Ah, meraviglia! Sigurisht që autorët dhe artistët evropian që kanë shkruar, skicuar apo gjeneruar muzikë për Skënderbeun në mesjetë janë edhe më të shumtë dhe një pjesë ende të panjohur. Gjithsesi, më i madhi të mëdhenjve mund konsiderohet kompozitori i mirënjohur italian Antonio Vivaldi, i cili e përjetësoi figurën e Skënderbeut në operën Skanderbeg, të luajtur për herë të parë në 22 qershor të vitit 1718 në teatrin Pergola në Firenze. Në shekullin e 19, pothuaj në të gjithë Europën perëndimore me përjashtim të Ballkanit, me dobësimin e pushtetit otoman, interesi për figurën e Skënderbeut bie. Për habi, pikërisht në të njëjtën kohë, figura e Gjergj Kastriot Skënderbeut i përfundon ditët e migrimit. Ai duhet kthehej pasi u duaj sërish shqiptarve për t'i frymzuar ata në betejat për të rikrijuar shtetin e tyre të mohuar për gati 500 vjet me radhë. Personaliteti i parë shqiptar i cili e ka përdorur politikisht figurën e Skënderbeut për të arritur qëllimet e tij, për të shkëputur nga Perëndoria Osmane, ka qenë Mahmud Pashë Bushatliu. Në prill të 1787, ai deklaroi botërisht që unë do të imitoj Skënderbeun në të gjitha veprimet e tij, duke pasur parasysh faktin që kishte në objektiv shkëputjen definitive nga Perëndoria Osmane dhe krimin e një shteti. Rilindasit, kur ishte fjala për shfrytëzimin e historisë në favor të këtij qëllimi të madh, ju drejtuan një kohë të lavdishme të madhe dhe një personaliteti të madh që pati në qendër kjo kohë. Pra si kohë ju drejtuan shekullit 15, shekulli i ndritur siç quhej, dhe një personaliteti siç ishte personaliteti i Skënderbeut dhe në këtë drejtim, rilindja ose lëvizja jonë nacionale, ose nacionalizmi shqiptar i shekullit 19 dhe fillimeve të shekullit 20, duke pasur për referencë pra një lëvizje të madhe për liri, si që ishte lufta e Skënderbeu, mbeti, si që thash, larkë shovinizmit, pretendimeve aneksioniste ndaj tjerë, ndaj popujve tjerë, ndryshe nga fqinjët, të cilët nuk ju referuan një lufte të madhe për liri si që ju referua lëvizja jonë, luftës pra të shekullit 15, por ju referuan në shërbim të kauzës së tyre nacionale modeleve mesjetare të perandorive, për shembull, si që ishte perandoria serbe e Stefan Dushanit për në rastin e nacionalizmit serb, apo perandoria bizantine në rastin në nacionalizmit grek. Kështu figura Skënderbeu do të udhëqte shqiptarët në të gjitha luftrat për liri dhe themelimin e shtetit të tyre. I kthyer sërish në atë dhe, flamuri i tij kuqezi do të ishte udhëheqësi i shqiptarëve drejt aspiratave për të kapur kohën e humbur. Në fillim shekullin e 21, europianët vazhdojnë të na identifikojnë me Gjergj Kastriot Skënderbeun, dhe deri këtu nuk ka asgjë të keqe, edhe pse logjika historike dikton se heroi kombëtar i shqiptarëve tashmë duhet t'i përkiste shumicës së shteteve të Europës. Logjika historike thotë se përjashtuar ca pak lider fetar, nuk ka një rast të dytë të njohur në botë që të barazojë apo të i kalojë figurën historike të heroit kombëtar të shqiptarëve dhe misionin e tij të lirisë në kohrat më të errta dhe më të vështira të qytetërimit perëndimor.